A i keni ble biletën për ndeshjen Kosovë-Turqi? Po, e kom ble, po. Me kon ki me qenë prezent sot? Ko më qenë me një nip temin. Me një pintë? Po. Sa mendon që ka me përfundu rezultati për ndeshjen Kosovë-Turqi? Po i qëmë, këtu me sigurisht ti e to për të rrumbullak, po unë shpresoj që Kosova do të fiton, me qenë se turqit janë të fortë, ata kanë më shumë përvojë, po rezistenca djemve tonë, prindit tonë që i kanë frymëzue, ata s'kanë mujtë më bo gjë për Kosovën, do më në aspektin në lojë, ma merë me kena më fitue, po. Një mesazh për fund për krejt tifozët brenda dhe jashtë stadiumit. Po jashtë stadiumit veç më festu me gëzime, me qetësi, në qoftë se fitojnë. Mu ma merë mena 90% fitojnë. Unë s'jetoj në Kosovë, jetoj në Norvegji, do më thonë, kom marrë, s'kom marrë për atje, s'jam pensionist në Norvegjisë, po pe atje të kom siguru biletën, apo. Si po ndihesh që kjo në Kosovë edhe për ndeshjen që ke qëllu këto? Po i qëre, tash, nuk po jina fort fell më folë, unë kom qenë, do më thonë, në luftë, për Kosovën kom luftu, do më thonë, i kom frymëzue, nipat e këmit e nepa, me çaj kam, do më thonë, me deshta dhe në vetë, që se na tjetra dhe s'kena, le t'jo Kosovën, na veni jonë që kjo, po. Me deshtë.